Përshëndetje, jemi në orën e kimisë për vit të tretë. Vazhdojmë të flasim për hidrokarburet, flasim për alkenet, nomenklatura e emërtimit tyre dhe vetitë fizike të alkeneve. Flasim pra për alkenet. Kur kemi klasifikuar hidrokarburet, kemi thamë se ato ndahen në hidrokarbure aciklike, dhe ato I kemi ndarë në të ngopura, që kemi folur orën e kaluar për alkanet, dhe të pangopura ku bëjnë pjesë alkenet dhe alkinet. Çka janë alkenet? Pra, si që thamë, janë hidrokarbure aciklike të pangopura që përbëjnë një lidhje dy fishe karbon-karbon në molekul. Për shkak të prezencës së lidhjes dy fishe tek alkenet, pra e cila nëse kujtohemi është si rezultat I hibridizimit SPD, lidhje që përbën një lidhje sigma dhe një lidhje pi, gjatësia të cilës është 0.134 nanometra, pra më e shkurt se sa lidhje një fishe, atjer alkenet në krahasim me alkanet përkatëse kanë dy atome hidrogen më pak. Përderisa formula e përgjithshme alkaneve ka qenë CnHDN+2, formula e përgjithshme alkeneve do të jetë CnHDN. Pra, nëse një alken ka 4 atome karbon, atëherë formula molekulare e tij do të jetë C4H8. Si emërtohen alkenet? Si të gjitha pra komponimet organike edhe alkenet dhe të gjitha komponimet kimike, edhe alkenet emërtohen sipas nomenklaturës JUPAC. Rregullat, të cilat vlejnë për alkanet, po ashtu vlejnë edhe për alkenet. Por dallimi është se tek alkenet në vend të prapashtesës an kemi prapashtesën n. Pra, përderisa alkani që ka 2 atome karbon është quajtur etan, alkeni që ka 2 atome karbon do të quhet eten. Cila është pra për strukturën themelore, themi se merret vargu më I gjatë në të cilit gjendet lidhja dy fishe. Përderisa për strukturë themelore tek alkanet, kemi marrë një vërk ma të gjatë, pra pavarësisht nga renditja atomeve të karbonit, këtu pra vargu më I gjatë është ai ku gjendet lidhja dy fishe. Përparësi, në numrimin e grupeve alkilike, ka lidhja dy fishe. Pra, më parë shkruajmë me numër pozitën e lidhjes dy fishe prej asaj ane ku është vlera më e vogël, pastaj numrojmë grupet alkilike ku pozita lidhje s'dy fishe pra ka përparësi. Marrim disa shemboj. Kë quhet një buteni, pra kë alken për arsye se lidhje dy fishe gjindet tek atomi I pari karbonit. Po të ishte lidhje dy fishe tek atomi I dy të karbonit, dhe të përë fjalë për dy butenin, normalisht edhe rënditi atomeve të hidrogenit dhe të jetë ndryshme. Kë komponim quhet 4-metil-2-penteni. Pra, numrojmë për anës e djathë, ku pozita e lidhjes dy fishe është në pozitën 2. Nëse dhe të numrojmë për anës e majtë, pozita e lidhjes dy fishe dhe të jetë në pozitën 3. Për atë arsye, si që thame me parë, për parësi pra ka pozita e lidhjes dy fishe, atjerë numrimi bëhet prej të djathës ka e majta, me parë shkrumë emrin e grupit alkilik, numrin për të cilin atom të karbonit është lidhur ai dhe pastaj pozitën e lidhjes dy fishe dhe emrin alkenit, pra që ka vargun më të gjatë. Sikurse edhe alkanet kanë grupet e veta alkilike. Për dallim prej alkaneve, tek alkenet grupet më të njohura alkilike janë ato të cilat përfitohen nga eteni dhe propeni. Emrat e tyre pra janë emra trivial, nuk emërtohen si kurse tek alkanet, ku është hek prapashtesa an dhe është shtuar prapashtesa el. Grupi alkel që përfitohet nga eteni me largimin e një atomit të hidrogenit quhet grupi vinil. Grupi alkel që përfitohet nga propeni me largimin e një atomit të hidrogenit të atomi I karbonit I ngopur quhet grupi alil. Pra alkenet, tek alkenet janë dy grupe më të rëndësishme alkilike, ato janë grupi vinil dhe grupi alil. Eteni, shifni formulën strukturale të ti, pra është antari par I alkeneve, sepse pra
duke pas parasysh se alkenet kanë lidhje në dy fishe, atëherë nuk mund të ekzistojë alken I cili ka një atom karbon, sepse ai nuk ka me kënd ta formojë lidhjen dy fishe. Sikurse edhe alkanet, edhe alkenet pra formojnë vargun homolog, ku dy antarë fqin dalohen për nga një grup metilenik. Tu keni disa formula të disa dhe emra të disa alkeneve që shkojnë me rend, pra etenin, propenin, një butenin dhe dy butenin. Pra, tek eteni, formula racionale ti është CH2, lidhje dy fishe CH2, Propeni, pra, kena vetëm një eten, kena vetëm një propen, sepse pozita lidhje dy fishe tek propeni qoftë në këto, ose këto është bëhet fjalë për të njëjtin, pra, komponim. Dërsa, kur kemi butenin, atëherën këto pozita lidhje dy fishe mund tjetë në dy vende, pra, tek atomi pari karbonit, dhe kjo quat një buten, dhe tek atomi dyti karbonit, I cili quat dy buten. Shofim se... Dy buteni pas ka dy lloj konfiguracionesh të cilat do t'i përmendim më vonë. Flasim për izomerit e alkeneve. Alkenet kanë izomerin strukturale, sikurse edhe tek alkanet. Shembulli është 3 hekseni dhe 4 metil 2 penteni. Pra, këtu bëhet fjalë për alken, I cili ka 6 atome karbon, por renditja e atomeve të karbonit është ndryshme. Tek 3 hekseni, pra kena 6 atome karbon, të cilat janë në një vi, pra formojnë varg normal, ndërsa tek 4 metil 2 penteni, kemi izomer I cili ka të heksenit, I cili ka 6 atome karbon, por renditja atyre është ndryshme. Këtë izomeri e kemi pas të qartë kur kemi mësuar alkanet. Përveç kësaj izomerie, alkenet kanë edhe izomerin e pozitës së lidhjes dy fishe. Si shembull, kemi një butenin dhe dy butenin. Pra, tek alkeni I cili ka 4 atome karbon, lidhja dy fishe mund të jetë në pozitën 1 dhe quhet një buteni dhe në pozitën 2 dhe quhet dy buteni. Përveç kësaj Kemi edhe një lloj tjetre të izomerie tek alkenet, që quhet izomeri gjeometrike e konfiguracionit cis dhe trans. Kjo izomeri nuk vjen në konsiderim për të gjitha alkenet, por vetëm se për ato alkenet ku pozita lidhjes dy fishe, pra tek lidhje dy fishe kemi simetri të molekulës. Siç është shembull dy buteni, I cili mund të ekzistojë në formë të dy konfiguracioneve, konfiguracionit cis dhe konfiguracionit trans. Çka do të thotë konfiguracionit cis? Nëse tek dy buteni, dy atomet e hidrogenit gjenden në njërën anë, dy grupet metilike në anë tjetër, atëherë bëhet fjalë për konfiguracionin cis. Konfiguracionit trans bën fjalë për pozitën e kundërt, pra kur dy grupe metilike janë në pozita të kundërta dhe dy atomet e hidrogenit po ashtu janë në pozita të kundërta, pra në anë të kundërta dhe ashtu që kemi pra konfiguracionin trans. Përderisa ke alkanet kemi pas konformacionet, tu kemi konfiguracione. Që cilat paraqiten tek lidhja dy fishe karbon-karbon. Tek disa alkene, jo tek të gjitha. Kalimi prej një konfiguracioni në konfiguracion tjetër nuk është I mundshëm me rotullimin e lidhjes dy fishe karbon-karbon, por duhet të shkëputet lidhje dy fishe dhe të kalohet prej një konfiguracion në konfiguracion tjetër. Flasim për vetit fizike të alkeneve. Vetit fizike të alkeneve janë të ngjashme me vetit fizike të alkaneve. Pra alkene që kanë 1 deri në 4 atome karbon janë të gazta, ato që kanë 5 deri në 17 janë në gjendje të lëngë, dhe mbi 17 atome karbon janë në gjendje të ngurtë. Tu keni temperaturat e valimit të disa alkeneve, pra me rritjen e numrit të atomeve të karbonit, rritet edhe temperatura e valimit të tyre. Dallimi pra shifni në mes të pentenit dhe 2 metil 1 butenit, që është izomer struktural I ti është për një shkallë Celsius. Si kurse edhe
alkanet edhe alkenet janë substanca jo polare, të cilat nuk treten në ujë as në trecat polar, por treten mirë në treca jo polar, siç është kloroformi, eteri e kështu me radhë. Flasim për përfitimin e alkeneve. Përderisa alkanet janë gjendur një sasi shumë të madhe në naftë dhe gazi natyror dhe përfitimi më I madh I tyre është bërë nga gazi natyror dhe nafta, alkenet gjenden një sasi shumë të vogël në naftë. Prandaj ato në mënyrë industriale më së shumti përfitohen me pirolizën apo krekimin e alkaneve, e cila zhvillohet në temperaturat të larta, mbi 500 shkallë Celsius dhe pa prezencën e ajrit. Piroliza e alkaneve është pra vetik kimike të cilën e kemi përmendur kur kemi mësuar vetit kimike të alkaneve dhe kemi thënë se atë do ta mësojmë gjatë përfitimit të alkeneve. Kemi të paraqitur pirolizën e butanit, pra butanin në temperatura prej 500 shkallë Celsius, mbi 500 shkallë Celsius në shtypje të lartë, si rezultati pirolizës, e cila është reakcion, paraqet reakcion të eliminimit, mund të japë disa lloj të alkeneve dhe alkaneve. Me pirolizën e butanit mund të përfitohet eteni dhe etani. Mund të përfitohet propeni dhe metani. Mund të përfitohet një buteni dhe hidrogeni. Por po ashtu mund të përfitohet dy lloj të dy butenit, pra cis dy buteni, dhe trans dy buteni dhe të lirohet hidrogeni. Pra, me pirolizën e alkaneve, sa më I madh që të jetë numri I atomeve të karbonit tek alkanet, mundësia e përfitimit të alkeneve të lloj-llojshme është më e madhe. Nëse paraqesim pirolizën e etanit, atëherë do të fitojmë vetëm etenin. Nëse paraqesim pirolizën e propanit, atëherë do të fitojmë propenin, edhe etenin. Pra, me pirolizën e butanit, përfitojmë edhe më shumë tri lloj alkenesh, etenin, propenin dhe 2, 1 dhe 2 butenin. Alkenet mund të përfitohen edhe në laboratore kimike me eliminimin e komponimeve të ndryshme. Një prej metodave të përfitimit të alkeneve është edhe me eliminimin e halogen hidrikut nga alkil halogenuret. Si shembull, kemi marrë një klor propanin, pra, pse një klor propanin, pse quhet ky komponim kështu, sepse për atomin e parë të karbonit është I lidhur klori. Nëse në një klor propan veproj me hidroksid të kaliumit të përqendruar, vjen gjerte eliminimi I klorit prej atomit të parë të karbonit dhe hidrogenit prej atomit të dytë të karbonit. Ashtu që përfitohet propeni, dhe lirohet kloruri I kaliumit dhe ujë. Kjo është pra një metod që shërben për përfitimin e alkeneve. Metoda tjetër është eliminimi I ujit nga alkoholi në nënveprimin e acidit sulfurik të përqendruar. Pra, si shembull kena marrë etanolin, ku grupi hidroksil eliminohet nga njëri atomi karbonit, hidrogenin nga atomi tjetëri karbonit dhe përfitohet eteni, lirohet uji. Kjo ishte e tëra për këtë orë. Për detyrë shtëpie, shkruani formulat e alkeneve 2-metil-2-hekseni dhe 2-metil-3-metil-2-hekseni. Ju faleminderit, ditën e mirë.